vendim qoftë Republika e Kosovës, nuk jo si është referuar këtu Kosovo e Metohija. Po të shkoja kësaj rrugë do të merja shumë kohë, sepse në përveç Serbia do të duhet sosha Serbia, Vojvodina dhe Sanxhako dhe Toplica dhe Rashka dhe Ljugina e Preshevës dhe Krajina e Temokut. Ma mirë të përqëndromin ekonomi, po.